është mbushur sot me ngjyra, dhe pse kushtet atmosferike të motit nuk kanë qenë shumë favorite. Sot është 1 qershori, dita ndërkombëtare e fëmijëve. Bashkia e Durrësit ka organizuar në sheshin Liria një fest plot ngjyra për të gjithë fëmijët e qytetit. Interpretime, këngë, valle, poezi të interpretuara nga fëmijë dhe grup mosha të ndryshme krijuan një atmosferë të paharrueshme për ta. Dita e fëmijëve është vendosur 1 qershori, sepse në këtë ditë është mbajtur pikërisht konferenca botërore e mirëqenjes së fëmijëve në Gjenevë në vitin 1925. Në të njëjtën ditë, konsulli i përgjithshëm kinez në San Francisco blolli së bashku një numër të konsiderueshëm fëmijësh jetim kinez që të festonin festën e anijes së dragojit. 2 vite më pas, festa e 1 qershorit filloi të festohej në të gjithë botën. Në këtë ditë, fëmijët bëhen qendra e vëmendjes dhe shumë aktivitete dhurata u kushtohen atyre. Pukurimet kanë mbushur sot Durrësin këtë ditë, ndërsa nuk kanë munguar dhe aktivitetet në teatrin Aleksandër Mojsiu.